Atur anë të dashur, nga fluksi i madh i pyetjeve që kemi pranuar ditëve të fundit, kemi patur të pamundur që kthejmë përgjigje secilit një nga një, kështu që kam grupuar pyetjet kryesore dhe përgjigjet në këtë video mesazh. Çfarë përmban provimi maturës si vjet? Nga data 4 maj, Rezoana Vrapi, që është drejtoria e Qendrës së Shërbimeve Arsimore, çdo ditë do ju njoftoj për detaje të ndryshme të provimit të maturës që ju interesojnë, jo vetëm për përmbajtjen e testit, por edhe për elementet të administrimit. Kështu që do jeni plotësisht të informuar para se të keni nevojë të bëni provimin në qershor. Paralelisht, akademi.al ka xhiruar pyetje dhe zgjidhje të detyrave për provimet kryesore në matematikë dhe shkenca, të cilat do i transmetojmë në Radio Televizionin Shqiptar, kështu që jam e bindur se si vjet do jeni më të përgatitur se kur më parë për ta bërë provimin e maturës. Kam frikë të kthehem në shkollë, si t'ja bëj? Atëherë, kthimi në shkollë nuk është i detyrueshëm, ne po i hapim shkollat për maturantët ekskluzivisht për shkak se ju keni kërkuar që të keni konsultimet me mësues tuaj para se të bëni provimin e maturës. Ndaj nëse ndjeni që mund të bëni provimin e maturës pa e bërë këtë konsultim, ju mund të qëndroni në shtëpi gjatë kësaj kohe, të punoni individualisht, por duhet të njoftoni drejtorin e shkollës para 19 majit në mënyrë që të planifikojnë uljen e nxënësve nëpër klasa dhe distancimin social për ata që shkojnë në shkollë. Jam jashtë vendit dhe a do të mund të kthehem për datën 18 maj në mënyrë të kthehem në shkollë dhe të përgatitem për maturën shtetërore. Me datën 19 maj është e mundur që merret një vendim për hapjen apo jo të kufive. Të presim deri në atë datë. Nëse nuk e kemi një vendim deri atëherë, atëherë do merrem me juve individualisht. Nëse është një vendim për hapje të kufive, atëherë nuk do keni problem të vini, sidoqoftë do të presim edhe pak për të parë nëse keni mundësi të ktheheni apo jo para 18 majit. Nëse për çfarë do arsye nuk ktheheni para 18 majit, do vijojmë punën me juve përmes mësimit online dhe unë besoj që për qershor do jemi plotësisht gati që të kthehemi në bankat e shkollës të bëjmë provimin e maturës. A do të punohet shtunë e diele gjatë kohës sa jemi në shkollë? Jo, nuk kemi nevojë të punojmë për fundjavë, thjesht i kemi 3 javë për përgatitje për provimin e maturës dhe 15 ditët e punës të planifikuara për këtë gjë do na mjaftojnë për të përgatitur gjithë nxënësit për provimin e maturës që do mbahet në qershor. A do ketë mbrëmje të maturës si vjet? Për fat keq, jo, mbrëmjet e maturës nuk do të lejohen. Janë festa që nuk mundsojnë distancimin social mes nxënësve, kështu që si vjet ato duhet të anulohen dhe të gjejnë forma tjera për të festuar. Faleminderit për gjithë pyetjet e juaja dhe miru pashim.